Jam i bindur se 2020 do të jetë një vit i mbarë dhe i paharruar për qytetin tonë. Jemi mbledhur këtu sot, marrim disa vendime të rëndësishme së bashku. Na presin shumë punë të mira që duan energji, vullnet dhe këmbgulje për të vijuar rrugën e drejtë të transformimit Tiranës. Sot miratojmë buxhetin më të madh në 100 vjet të Bashkisë së Tiranës kryeqytet dhe buxhetin e 100 vjetorit të Tiranës kryeqytet. Është një vit jubile për cilën jemi duke përgatitur me shumë aktivitete edhe ngjarje kulturore për të lënë realisht shenjë në 100 vjetorin e qytetit tonë si kryeqytet i të gjithë shqiptarëve. Lajmi i mirë për gjithë qytetarët është se edhe buxheti i vitit 2020 është sërish buxheti më i lartë që ka pasur ndonjëherë Bashkia e Tiranës, siç e përmendëm sipër, i rritur me 11% krahasuar me vitin e kaluar, duke sjellë kështu më shumë investime për gjithë ata që kanë vendosur ta quajnë Tiranën shtëpinë e tyre të madhe. Fakti që ky është viti i 5-3 që vim përpara Këshillit me një buxhet me rritje, na jep gjithëve drejtën ndihemi mirë për punën që kemi bërë, por edhe të kuptojmë atë që është më e rëndësishme, që ka ende shumë punë për të bërë që Tirana realisht të ndihet si një qytet evropian. Kjo më jep arsye të jemi optimist që viti që vjen do të jetë një tjetër vit i mbarë për Tiranën, me më shumë punë, më shumë projekte që do ta çojnë një hap më pranë objektivin ton për ndërtuar Tiranën e gjeneratës tjetër. Ky është padyshim kurorëzimi më i bukur që mund të bëjë në një vit shumë të vështirë për qytetin ton, po dhe një fillim i mbarë për këtë vit të ri dhe për këtë mandat të dytë. Një falënderim anëtarëve të komisioneve të Këshillit Bashkiak që kanë diskutuar për disa ditësh dhe më pas kanë miratuar këtë buxhet që gjithë ne sot kemi ndryezë që do të mbetet në historinë e kryeqytetit. Më vjen mirë gjithashtu që ndoqëm traditën e vendosur që në vitin ton të parë në detyrë për konsultimet publike dhe buxhetimin me pjesëmarrje, duke kaluar këtë buxhet në çdo njësi të Tiranës për kuptuar realisht nevojat e qytetarëve. Dua t'ju falenderoj posaçërisht gjithë ju që jeni angazhuar në dëgjesat edhe buxhetin me pjesëmarrje, sigurisht duke mirë kuptuar edhe faktin që në një menu ose në një listë gjatë për 10, 15, 20 projektesh nevojshme, kemi bërë gjithmonë një listë prioritetesh për t'i dhënë sipas kërkesave të qytetarëve përparësi, prioritet apo le të themi renditje më të lartë projekteve që ata i kanë cilësuar si më të nevojshme, duke renditur më poshtë ato projekte që mund të presin dhe ndoshta se janë lidhur shumë me emergjencat apo me projektet tona strategjike. Buxhetet e mandatit parë i kanë arritur tashmë objektivat e rikthimit të Tiranës në punë, edhe një nga gjërat që gjithë turistët apo ata që vizitojnë Tiranën thonë që gjithandej glon jeta dhe ka një lëvizje dhe një qytet që transformohet sa herë që vijnë dhe vizitojnë. Ka përfunduar disa nga projektet e mëdha strategjike, përfshirë këtë shesh nga ku hym në këtë ndërtesë, është ndërhyrë në pjesën ndërmuese të plazheve të qytetit me projekte rigjenerimi urban. Është sot qytet më i pastër dita me natën me çka qen, por sigurisht që dhe pastrimi apo dhe shtimi i gjelbrimit është një punë në proces që do duhet të vazhdojë. Ka një përmirësim të ndjeshëm të infrastrukturës në gjitha çertet dhe kopshtet e qytetit. Kemi ndërtuar disa shkolla të reja, kemi qenë bashkë në disa prej tyre, janë krijuar hapësira të reja rekreative dhe është rigjalluar ndjeshëm jeta kulturore dhe masivizimi i sporteve në Tiranë. Dita kur në Tiranë të hyn mik për të regjistruar fëmijët, jo vetëm kopshtet e çertet publike, por të hyn mik për të futur te kursi mbas mësimit në një shkollë, kjo është në fakt një ditë e mirë për çdo qytet. Shumë prej këtyre projekteve që analizuan në vitin 2019 i kemi parë bashkë, më kanë ngelur mendje një nga projektet më të bukura, shkolla e shkëlqyer e muzikës Servete Maçi, shkolla Kosova, gjithashtu që janë kthyer në etalone se çfarë do të jenë shkollat e reja të Tiranës. Patëm një mundësi gjatë pjesës së demolimeve në Universitetin Bujqësor që do të jetë gjithashtu një kampus i ri, siç do jetë kampusi i qytetit studentit, për të bërë një vizitë shpejt flesh me kryeministrin tek shkolla e re Nën Tereza, një tjetër shkollë me debat me universitetin. Në fakt shkolla pothuajse ka mbaruar karabinaja dhe besoj që në shtator për të gjithë fëmijët edhe të rinjtë e Kodërkambës, që është zona më periferike dhe më distante dhe fundore e Tiranës, do të ketë një ditë cilësi si shkolla Kosova apo shkolla e Servete Maçi. Ndërkohë po vazhdojmë me shkollën tjetër këtu Don Bosco. Dje morëm një lajm të mirë nga kryeministri dhe qeveria, na kanë kaluar një tok ish parkingun e policisë ushtarake në zonën e Saukut, ku do të jetë shkolla e re e Saukut, dhe një lajm i shkëlqyer për njësinë 2, duke qenë se ka pasur një ngarkesë të jashtëzakonshme që edhe shkolla Kosova nuk e zgjidh dot, shkolla Osman Mynderisi gjithashtu i shkolla Labinoti e mbi ngarkuar, kështu që me pronën e re që na u transferua dje, mund të fillojmë dhe lotin e fundit të shkollave të projektit tonë të 17 shkollave. Teksa kemi buxhetin më të madh në historinë e 100 viteve të Tiranës, kryeqytet, investimet e mëdha kërkojnë edhe mirëmbajtje.
ka qenë një nga vretjet që kemi pasur nga qytetarët dhe nga gjithë dëgjesat që ne kemi bërë në komunitet. Parashikimi është që për çdo 100 lek investime duhen 7 lek mirëmbajtje. Ka shumë njerëz që thonë shumë bukur këndi lodrave, por në momentin që hypën një zdap edhe 100 kg shkon në shkollë lisharz, kjo do mirëmbajtje konstante. E shoh që buzëqeshin se disa prej jush i sillni këto shqetësime, e kemi reflektuar. Pra duam që investimet kenë një gjatësi, kështu që këtë vit kemi reflektuar mirëmbajtjen si një prioritet i gjithë këtyre punëve që janë bërë për të mos kaluar një punë tjetër nëse degradon një punë që tashmë e kemi bërë. E dim si çdo qytet i madh ka shumë njerëz që thonë s'bën shqiptarët, nuk është kështu. Patjetër që bën shqiptarët, dhe shumica dërmuesve shqiptarëve janë të pastër dhe nuk vandalizojnë, po si çdo qytet i madh, shikoni New Yorkun, Londrën, Parisin, kudo vandalizohet, kudo ka grafiti, kudo është dikush që abuzon, pra ekziston një përqindje e vogël. Dje kisha një takim festash me pastruset e Tiranës, edhe njëra më tha një gjë se kisha menduar, se nga që na kap rutina e punës. Ky tha është i vetmi vend ku ka shoqata të rinjsh marksist që flasin kundër shtypjes punëtorëve dhe këtë e bëjnë duke vandalizuar gjithë muret që detyrojnë punëtorët ditë krishtlindje, ditë shtune, ditë diele dhe ditë festash të dalin dhe të fshin parrullat për drejtat e punëtorëve. Domethënë vetëm një idiotësi e tillë e marksistëve shqiptar hahet rrot mbrot me ato çuditërat që bëhen meme. Se si mund të thuash jam kundër shtypjes punëtorëve dhe këtë e bën duke zgarravit qytetin dhe detyron punëtorët që dalin ditë pushimit i pastrojnë, është tamam një nga ato çuditërat e këtij vendi. Megjithatë, kemi reflektuar çështjen e mirëmbajtjes dhe besoj që gjithë ata që kanë pasur merak e shohin në buxhetin e ri. Dua të ndalem shkurtimisht në disa projekte të mëdha dhe t'i vëm pikat mbi i për disa tema. Do bëhet lana, do bëhet teatri, do bëhet astiri. Them që ka ardhur koha t'i themi përgjigjet jo vetëm politikisht, po t'i themi edhe me buxhetin që ne miratojmë sot. Projekti si Teatri Kombëtar, Piramida, Unaza e Madhe, zgjerimi i lanës, zona ekonomike në Kashar do të marrin udh me këtë buxhet në vitin 2020. Jam i vendosur unë, besoj dhe ju dhe gjithë administratët i shkojmë deri në fund çdo projekti që e transformon Tiranën dhe e bën më të mirë për fëmijët tanë. Megjithatë, kemi parë shpesh herë për çdo projekt madhor Tiranës, si dikur, nuk e di mbani mend kush ka qenë mandatin e parë, protestat e këndi lodrave të liçeni apo këtu ke sheshi Skënderbej, që gjithmonë ngrihen çeta me individ që duan ndalojnë punët e qytetit. Tani është bërë si mod, sa herë që ka një punë të madhe në qytet, ngrihet një çet respektive për atë punë, një çet e vogël, që kundërshton me zhurmë të madhe në kurriz të një shumicë të heshtur që do zhvillimin e Tiranës. Janë të njëjtët njerëz që duan të pengojnë zhvillimin, njëherë hiqen si dashuruar pas artit, njëherë si dashuruar pas mjedisit, njëherë si dashuruar pas astirit, po është e njëjta skenë, i njëjti skenar, të njëjtët skenarist, i njëjti grup njerëz si një cirk shëtitës që pengon gjitha projektet dhe fjala punë është gjëja e fundit që duan të shohin për qytetin tonë dhe kanë leitmotiv pengimin apo bllokimin. Janë po ata që thonë s'duhet të festojmë dhe s'duhet të bëjmë asnjë nga gjërat e bukura që bën Tiranë, po ata që s'duan të bëjnë këndë lodrash, po ata që s'duan të bëjnë sheshe, që s'duan të bëjnë parqe, janë po ata që do jenë për çdo punë apo s'duan stadiumin, se më kujtuar që sa hapëm stadiumin e ri Tiranës, një bizhu për qytetin tonë, dhe t'jeni të garantuar që edhe për gjërat që do të kalojmë këtë vit, do t'i shikoni si një çet shëtitëse në secilin prej këtyre stacioneve. Ja ku jemi sot, Tirana bëhet gati për të festuar 100 vjetorin kryeqytet, ndërsa pak metra më tutje, në anën tjetër në krautin djath, vazhdon teoria e vjetër për ndaluar zhvillimin pranë Teatrit Kombëtar. Sot, dua ta bëj të qartë që çdo kush që pengon zhvillimin e Tiranës do të ketë fatin dhe do të ketë përfundimin e asaj që ndodhi përpara disa ditësh tek Astiri. Tirana nuk ndalet. Qytetarët duan zhvillimin, duan rrugët, duan Unazën, duan Piramidën, duan Teatrin, Bulevardin e Ri, Kopshin Botanik dhe Zoologjik dhe transformimin në çdo lagje dhe në çdo cep të qytetit. Askush nuk do guxojë ta ndali më orën e Tiranës, siç kishte ngec 4 vjet për gjithë ata që e mbajnë mend ditën e betimit ton vitin 2015. Kam një lajm tjetër lidhur me punën e madhe që kemi filluar tashmë në Unazën tek zona e Astirit, nga data 3 janar, pra pas festave, të gjithë autobuzet ndër qytetës që qëndronin tek terminali tek Ish Dogana do të kalojnë rrugën anën tjetër dhe terminali do të zhvendoset
tek kthesa e Kamzës për ta përdorur parkingun e bashkisë dhe terminalin provizor që kishim aty si një kantier për të bërë gjithë investimet dhe për të filluar gërmimet tek sheshi Shqiponia, ku do të jetë nën kalimi që viti tjetër të mos jetë një tjetër vit trafiku në Tiranë në kohë festash, po të jetë një vit ku secili shkon në orar për fest, për hall apo për çfarë do lloj pune tjetër ka nevojë në qytetin tonë. Ndërkohë jemi të vendosur për ta nisur 2020-ën me disa investime dhe qinvjetorin ton të dytë si kryeqytet, me disa investime madhore që besoj do të jenë ikona të shekullit dytë të Tiranës, ku do doja që të veçoja disa prej tyre. Sfari është piramida. Piramida është projekti më i dashur për mua, ju kam thënë që e kam afër zemrës si projekt, dhe është një dhuratë që besoj e kemi detyrim t'ua bëjmë fëmijëve të këtij qyteti, sidomos ata që janë shkëlqyer, ata që kanë pasion inovacionin, dhe ata besoj që do të jenë përfituesit e parë të një shkolle për gjeneratën e re të rinjve shqiptar. Do të çndrohet në një mjedis ku të rinj do të ndërveprojnë duke përdorur teknologjinë më të mirë nga profesionistët e fushës, dhe do të ndërlidhet më së miri edhe teknologjia edhe arti. Koncepti do të jetë mësimi nëpërmjet prodhimit ose nëpërmjet të bërit, ajo që anglisht quhet learning by doing. Dhe piramida do të kthehet në një mjedis ku do të edukohen dhe trajnohen mbi 2000 të rinj dhe të reja në mënyrë tregull, dhe ndoshta disa mijë të tjerë që do të marrin, le të themi, kurse më të shkurtra në varësi të programacionit që do të kemi në atë projekt. Risia e rigjallërimit të qendrës qendron fakt se do të zbatohet modeli mësimor TUMO, me cilin jemi dakordsuar me fondin shqiptaro-amerikan dhe me qeverinë shqiptare, dy partnerët tanë të rëndësishëm në gjitha projektet e transformimit. Është një lloj i ri i përvojës arsimore me kombinimin e teknologjisë dhe dizajnit. Programi mësimor parashikohet përbëhet nga aktivitetet mësimit autodidakt, workshope dhe laborator projektesh, ku fëmijët dhe të rinjtë kombinojnë këto metoda mësimore personale që të përshtaten me preferencat e tyre dhe shkallën individuale të përparimit. Mes këtyre programeve mësimore përfshihen animacion, zhvillim lojrash dhe filmimesh, web design, muzikë, shkrim, vizatim, dizajn grafik, modelim 3D, programim robotik, fotografi, edhe shumë fusha tjera ku të rinj do të kenë një menu për të zgjedhur ato aftësi që duan për këtë shekull të ri të kryeqytetit. Teksa të rinj përparojnë me projekte dhe praktika, do të krijojnë edhe një portofol i bazuar mbi rezultatet e tyre që do të kthehet në një lloj diplome dhe do të dëshmojë rritjen e aftësive të tyre në fushat përkatëse dhe sigurisht edhe një pasaport për punësimin e tyre të ardhshëm. Jemi të bindur se investimi në programe të tilla zhvillimi kreativ të rinjve do të jetë një nga investimet kryesore me impakt afatgjatë për një shoqëri më të zhvilluar në të ardhmen, ku mendojmë punësimin e këtij shekulli jo të shekullit që kaloi. Por kemi vendosur që të mos humbasim kohë, pra teksa piramida do të jetë duke u ndërtuar dhe transferuar, si institucion kemi vendosur që ta fillojmë më herët vitin tjetër. Jemi duke diskutuar me fondin shqiptaro-amerikan, fondacionin, për ta filluar ndoshta fillimi shkollën që quhet piramida tek hapësirat e stadiumit të ri, të arenës kombëtare, një tjetër bizhu e Tiranës dhe një tjetër projekt që i pati dhe ajo qetën e vetë zhurmuse, po ka disa hapësira që s'kan lidhje fare me sportin, që janë hapësira që mund të përdoren në formë klasash, apo në formë seminarësh dhe workshopet, shkru që jemi në një proces vendimarje, ku si institucion do t'a fillojmë më herët se sa të ketë shpinë e vetë definitive që do t'jetë ndërtesa e piramides. Një projekt tjetër që do të shikoni në buxhet dhe që do ta prokurojmë shumë shpejt në këtë fillim vit, është kopshti zoologjik dhe botanik. Është një nga projektet më të bukura të Tiranës realisht, për gjithë ata që janë përfshirë ose që kuptojnë nga dizajni dhe urbanistika. Ka rreth 30 vite që ato dy hapësira nuk kanë pasur një investim të mirëfillt, pra kanë pasur mirëmbajtje, po koncepti i kafshëve në kafaz, edhe i degradimit që ka ndodhur ndër vite me zaptimit dhe me tokat që janë okupuar në çdo cep të atij territori, ka nevojë për një ndërhyrje të thellë edhe për një marrje kontrolli absolut mbi atë territor. Dua t'ju informoj edhe për këtu kemi një çet që bën zhurmë, e dini fare mirë. Kjo pronë është me hipotekë e Bashkisë së Tiranës, me titull pronësie. Të mos bëjmë të njëjtën lojë që bëm me institutin bujqësor, ku vetëm humbëm një vit kohë për një shkollë mrekullueshme. Pra do humbasim një vit kohë, është thirrja për kolegët e universitetit, dhe do e mbyllim me turp, ku do dalim që bllokojmë projektet e fëmijëve, apo do respektojmë ligjet e këtij vendi, ku një pronë e Bashkisë së Tiranës me titull pronësie do transformohet nga pronari, nga Bashkia e Tiranës,
për të rritur si hapësirë, edhe sigurisht për të bërë më shfrytëzuar nga qytetarët. Duhet ju kujtoj që Kopshti Botanik në administrimin e universitetit në vitin e kaluar e kishte të ardhurat 5000 lekë. 5000 lekë. As 1/6 e rrogës së Rojes. Të ardhurat. E një rrogë mujore, po, të kërkoj ndjes, e një rrogë mujore. Pra nuk ka fare të ardhur. Të gjithë vetëm bakshishe, nuse që bëjnë fotografi për atë dejurni këtë derë. Po asnjë ardhës investim. Tani, sigurisht që në universitet ka dy palë. Një palë është pala politike, që është pjesë e çetës që bën zhurmë, dhe një palë është grupi i shqetësuar, i pedagogëve, i profesorëve, i atyre që duan bëjnë shkencë. Për të parët, Zoti u ashtofti natën se nuk ja dilin dot me vendosmërinë që ne kemi për të transformuar qytetin. Ngrijeni çetën partiake, do keni të njëjtin fund dhe më kujtua po shkoi lajmet sot, ai deputeti me patllake. Ati Zoti e bëfti 100 vjet, po kudo të shkoj, i kujtojnë gjithmonë këndin e lodrave. Pra, disa nga portalet nuk i mbajnë mend emrin, se kanë ikën nga parlamenti. Dhe i thon, ju kujtohet ky që me këndin e lodrave, ndërkohë ai kishte fol për një temë komplet tjetër, po do shoqëroi tërë jetën patllakja e këndit lodrave. Kështu që pyetja për këta njerëz është, doni t'u shoqëroj gjithë jetën imazhi i ca bllokuesve për punët që i shërbejnë fëmijëve të këtij qyteti dhe të armës të këtij qyteti, apo thoni më mirë kjo bashki t'i japi dëm këtyre projekteve që ka vite që presin, sesa të mbahemi mend të rjetën me damkën e një bllokuesi edhe një pengusi. Ndërkohë, për grupin tjetër, që besoj që është grupi i genuin, për grupi i vërtet i shqetësuar, dua t'ju bëj një thirrje, jemi ende duke pritur si e doni marrveshjen e bashkëpunimit me bashkinë për të bërë shkencë të mirëfillt. Si e doni serat, si e doni aksesin, sa e doni buxhetin. Pra kush do shkencë, jemi këtu gati gjithë 2020-ën të presim të bëjmë shkencë bashkë. Kush do sherr, e ka kot, sepse me sherr e provu ndekja stiri, e pam si përfundoi ajo, sa çohet luli në orën 11, bashkia ka marrë punë 100 herë. Kështu që kjo punë dihet, kështu do shkojë dhe teatri, kështu do shkojnë punët e tjera. Sa çohet ai nga gjumi, ne kemi mbaruar punët në qytet. Jemi gati për të filluar festimin. Kështu që dua t'ua bëj të qartë të dy grupeve në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, për grupin partiak përgjigjen e kam gati, për grupin që do bashkëpunim e pres përgjigjen prej tyre, na thon çfarë duan dhe ne jemi shumë të gatshëm që të kenë realisht shkencë të mirëfillt, edhe jo 5000 lekë në vit nga fotosetet e nusëve. Dhe me qëra fjala, t'ju bëj një provokim të vogël. Shkoni kaloni tani tek rrugë Elbasanit, tek filologjiku, dhe shikoni, një investim ka bërë universiteti, dhe shikoni si është trotuar. Do më thënë, i njëti trotuar i ngushtë, pra patën mundësin që të heqin kangjëllat, patën mundësin që të lirojnë një hapësirë që studentët ecin normalisht, dhe kanë hedhur gjithë ato para, trotuari prapë gjysmë metër. Për t'u treguar që edhe kur kanë para, nuk kanë vizion për të krijuar hapësira pa kangjëlla dhe për të krijuar trotuar që studentët që vinë nga rrugë Elbasanit apo nga qyteti studenti të kenë një hapësirë të shkojnë në shkollë si njerëz. Ndërkohë duhet të ngushtohen prapë si shtek dhish për të futur në mësim në një hapësirë të rrethuar me kangjëlla. Tani unë mirë dakord e kuptoj. Një njeri në një zonë informale, në kushte të vështira, varfëri, vjen nga zona ndoshta që jetojnë me gardhe të rrethuara, mund të kenë dashmëri, unë këtë deri diku jam gati ta toleroj. Edhe pse gjithmonë ndërtimi pa lehtë, ndërtimi pa kriter, nuk i shkon një qyteti. Po dia, tempulli i dijes, që nuk bën dot një trotuar, ju jep një vizion se si din të ndërtojnë këta që kaq shumë shqetësohen për hapësirat publike, kur e kanë shansin, si ndërton Bashkia e Tiranës sa herë që jepet shansi për të prodhuar një xhevair nga çdo landfill apo zonë degraduar që merr. Një projekt tjetër ka të bëjë me kampusin universitar. Sapo ka kaluar vendimi i Këshillit të Ministrave që autorizon Bashkinë e Tiranës që të jetë trupa drejtuese e gjithë procesit për kampusin universitar. Do të kemi disa godina në qytetin studentit, do të kemi disa godina në Universitetin Bujqësor të Tiranës, edhe me zi pres që gjenerata e re studentëve të ketë realisht ambiente të mira. Unë nuk jam i pavëmendshëm, i dëgjova ata që thanë u rikonstruktuan konviktet pse pati dëm. Spari, konviktet e zaptuara s'janë rikonstruktuar. Konviktet 15, 18, 19 ishin të zaptuara prej 30 vitesh. Liri demokracisë, sa mirë që u bë me shtëpi në qytet studenti, nuk ka logjik 30 vite. Imagjinoni, sa studentë janë privuar së pasurit strehim qytetit studenti që sot mund të ishin ai ka këtë vend në 30 vite.
Atyre ju dham apartamentet me qira dhe besoj që bën vendimin e dur, do trajtohen me shtëpi si gjithë tjerët, por ama qyteti studenti do marri hapësirën e vet. Në konviktet ku kemi ndërhyrë, nuk kemi ndërhyrë, ndrojmë kolona dhe themele. Janë po ato kolona dhe themele. Pra nëse vëmë nyje higjienosanitare, që të shkohet në tualet me higjien, apo të ketë ndriçim LED, apo të ketë mobilim, kjo nuk është ndrimi i themeleve dhe i kolonave. Kështu që për gjithë ata që shkojnë histeri dhe gëzohen sa herë që kanë një fugë të hapur në konvikt, po ju themi, ndërhyrjet e rikonstruksionit nuk janë ndërtim nga e para me themele dhe kolona, janë po ato që ka qenë. Ka qenë ndërhyrje kryesisht në nyjet higjienosanitare apo edhe në të gjithë arredimin dhe mobilimin që kanë pasur nevojë konviktet. Ndërkohë, me lirimin e 10 hapësirave në Institut Bujqësor, në Universitetin Bujqësor, dhe me lirimin edhe të 3 hapësirave në qytetin studenti, kemi të gjithë terrenin e nevojshëm që projektin ta implementojmë 100%, mund na duhet vetëm bëjmë disa shpronësime të vogla, kryesisht i shmencave që janë zaptuar nga politikanë dhe fara dhe fisi tyre ndër vite, nuk mund të bashketojnë. Pra do të duhet siç u larguan ata që zaptonin konviktet dhe politikanët dhe fisi tyre që ka ish mencat, ish kinoklubin dhe ish hapësirat e tjera studentore, do të duhet që t'i lënë, sigurisht që do të kompensohen. Keq më vjen për këtë, se i kanë marrë për një çabuk kur i thonë, po kanë titull pronësie, me rregullat e këtij shteti do të duhet që të marrin parat mbrapsht dhe ta lirojnë për qytetin studentit. Teatri Kombëtar është folur dhe vazhdon të flitet. Kam përshtypjen që me Teatrin Kombëtar kemi ardhur ke faza ku ishim mastirin përpara një dy muajsh, kemi ardhur në fazën përfundimtare. Teatri i vjetër do të prishet, teatri i ri do të ndërtohet, kështu që në këtë buxhet ne kemi edhe ato shpenzime që kanë të bëjnë me konsulencën që ne jemi duke marrë për të negocuar një kontratë sa më të mirë dhe sa më përfituese. Toka mbas Teatrit Kombëtar është pronë e Bashkisë së Tiranës. Toka ku është Teatri Kombëtar do të përdoret vetëm për Teatrin Kombëtar. Kështu që për gjithë ata që duan të bëjnë dhe për gjithë ata që deri dje na kërcënonin dhe thonin do ta shohim zgjedhje, ne këtu ishim, s'pam gjon zgjedhje, as erdhën fare. Kështu që kjo me do ta shohim nuk mund të vazhdoj pafundësisht, se Zoti një herë të jep mundësi të ndryshoj qytetin tat, e të marrësh vendimet e drejta për këtë qytet. Dhe 100 vitet e dyta të Tiranës kryeqytet nuk kemi ndërmend ti çojmë në një tjetër kasolle. Kur pash eksitimin aty që thonë, "Hama, ndodhi tërmeti, si ndodhi gjë?" Që mund të ndodhi një mullari me kasht? Është i gjithi kasht dhe shkrepse të presuara. Sa i gjeti gjë mullarët në ndroqe dhe në baldush, i gjeti dhe teatru. Është i gjithi prej shkrepsesh. Kështu që mos prisin që një ndërtes me kasht, me shkrepse, me pambuk, të tronditet nga tërmeti. Është trondit aq shumë ndër vite, mjafton të shikoni ministrinë e kuqe këtu dhe atë që ndan me teatrin për të kuptuar që në 100 vitet e ardhshme nuk kemi ndërmend të shkojmë me kalorifer dhe me batanie për të parë teatr, por do të kemi një teatr dinjitos, ku prapsi ai me pistolet do fshihen dhe do mundohen të harrohen ata që ishin kundër teatrit. Gjithsesi, ju e dini parimin, ne i mbarojmë punët në mëngjes, sa zgjohen ata nga gjumi, ka filluar teatri i ri, kështu që shumë shpejt vitin tjetër do fillojnë punimet për teatrin e ri. Më vjen keq për ata që janë ngujuar aty, mund të ishin mbajtur mend për art, po mbahen mend për sherr.